ata ju e shpjeguat shumë mirë, domethënë dje parlamenti, duke patur dhe shumicën e, e për për votim arriti me 155 vota ta aprovoj këtë projekt ambicioz, mund të themi nga kryeministra Meloni, por në të njëjtën kohë edhe nga kryeministri i Republikës së Shqipërisë Zoti Edi Rama. Ka me të vërtetë vërtet gojja debate, si që e dini dhe juve, si që theksuat edhe në dje në parlament, ku theksuan në mënyrë të fort nga ta, e majta italiane e, për të kundështuar këtë, këtë projekt ambicioz. Dhe pati vetëm dy që nuk arritën të votonin. Abstenuan, po? Abstenuan, tamam. Por, e, në përfjal nga që të gjojmë neve, nga komunitetet, nga kolegët, nga ambjente të retheqarë, nga shëqatët e ndryshme, disa janë pro këti projekti ambicioz, shumë të tjerë janë me të vërtet skeptik, edhe pse jemi në hapat e para, por personalisht unë e mi mendimit që kjo ide e një projekti kaq ambicioz ambicios, me disë Shqipëris dhe Italis, unë tjetë vetë me të vërtet shumë i dobishëm, edhe pse kemi të bëjmë nga krau i majtë, qeveria i majtë socialiste, dhe nga krau i djathë, qeveria Meloni që kë arrinë të, të, të qeverisë në Itali për një viti dhe ka ma në, në parlament.